Gazetari i njohur Blendi Fevziu ka bërë një rrëfim gjithpërfshirës sot në ABC në mëngjesit. Ai ka folur për pasionin e udhëtimeve, marrëdhëniet me Tobia dhe 26 vite në emisionin Opinion. Ndër të tjera, Fevziu ka thënë se më herë ka marrë një ofertë nga miku i tij Ben Blushi për të drejtuar Top Channel, por që e refuzoi. Tashmë ai ka theksuar se e gjen veten vetëm në televizionin Klan. Ka qenë një ide e imja që televizioni në Top Channel që lidhe i me drejtimin e top channelit nga një prej migjve të mi të fëmiriz dhe të shkollës që ishte blushi, por që nuk kam dërmënd të ndryshoj dhe nuk besoj që të ndryshoj më. Besoj që e kam lidhur karierën time me klanim të ni. Unë nuk jam njeri që kam në vizër shumë, gjithë karierën time kam dëruar dy vende pune. Kam gjithmonë bindjen që e njeri investohet në një vënd dhe sa më shumë të qëndrojnë në një vënd, a që më shumë e kryon raportin tha fevziu.